Shto e përqinata za to shto nisi e vërshet rabotet... Dëshiram të pyesim publikisht se çfarë janë duke bërë dhe cila është arsyeja përse nuk janë duke bërë punën e tyre dhe a mund të përgjigjen qytetarëve se çfarë në të vërtet kanë bërë këto 4 vite. Mendimi im është se për 4 vite mund të pastrojë edhe lista e Kinës e jo më Republikës së Maqedonisë. Vallë, edhe kësaj herë do të shërben me truqet e njëjta. Kryetari KSZ-s do të jep dorëheqjen me arsyetime se nuk janë të gatshëm dhe kështu do të kemi dualizëm në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Ne spremni i kima me dvojstvo po drëshëm në ta izbërna komisija.